O, zëtë që paske hi e shumë shpirë. Dite oh, modhe, fejke dite gjumo, da da hyrë shkon me gjonë. E, që më që është të të hyrë? Që shirë një kërë një mirë. A mi da u ljova, si ka ljova. Ku, ne em shako maru të kësi me që të kongë në juve. O, zëtë, o, zëtë, jëmë kënaqë. Ti kanë zemër. Ti kanë zemër, o, edhe për të bike. Jo dhe tu ja po qefin veti, jemi ri, jeri, halloj. Po jeni, o, na jemë që të s'pi është kruzë. Po, na jemë ti munësh me full vishë për veti. Për qefin tanë, për qefin tanë, jo. Po, pra, dhe s'po shkruzë të sa vjetë ti. Bravo, për kongë, bravo, dhe mëherë. Po të tregëm që ka lëvë që t'jova, a mos e në ka rokë kurethja. Që Bajrami, veç për dritë gunin të pritë, që ka ke bënë? O, de Bajrami, disë, unë e pas me juve s'flas me tjetër kanë. Bajramja, po? Sa klikime ti ka bo, e ka vendosë këtë jove peshkën me qitë u kryukja. Nuk, e, Bajram, jo, di heshëm. Kuna e mërë me men, qohë në api gjumit, e kisha paspo një ondër, Besa që ketë njerë si jëmë që. Kom po ndër që kishë në 2021. Po? Na kishë kop një farvirusi i barkit. Ku, ku. Edhe krejt gjinja me pampirësa, mërët i me menë. Me pampirësa, ko ishin, theshin, në zëtë për miru konë, në 2020 me moskë. Me moskë. Po, pampirësi, veshën rajvenin të me. Në zëtë. Qat njësina o të shiro të bre bëjke telefoni. Qa muske... Jo, lova në emë se isha njësit. A ke pështu pa... Pa e bonomin. Njëra, gjithë që s'po dihet. Veshe njështë atë singer telefoni, atje singer dikur e kryva, dole e kapa, thash. He! A di kështë shkon? Ha. Ha, që loja. Kështë Bajram, që loja ti? Ha, që loja. Shëreti, e di një. Shëreti, kështë tjetër, kështë tjetër. Oj, hyrë tha, më le tha se du me mytë djallin, ka morë nishtë matematikë, hecë bëni tha diqka, ta shot durë të thoshtë se që po vi, së të isha e ka re. Po, a? Shkova one, edhe u qudita, qyshe ka morë djallin nishtë, në matematikë kura i geni është, geni, si do mështë matematikë. Po, dhe ndodhë në herë, që a me bon? Po, shkova atje të në të ngo, hina mërëna, kur i kisha orë kësoj bukurijës nona aty, lutka e mave. Po që dhe që shion e kështë? Ta shi nabohë kejtë popullë, tash kejtë popullë e nabohë, tash pas mu lidhë mja detë, kërkush kërkuj në dorën s'pjajat. E të mu lidhë mja detë që shë? Po jadjecin? Ja jadjecin, takë dhe se jam dorën mo. Nejse, bëj ke eqë aty lafe mu hapet, ku shë janë tërt ke? Ju këtheva, thash, halësh, po e qëto. Po e qëto, me në të vishë di qka hollë, prit vishë pak, oj gjyshe, gjyshe. Tash që ka djallë, A ki tha vifi, kur kjo Allah hile tha mosëm lëvë. Ha, tha qa ka qëllu që aty tha mosëm lëvë. A ki vifi. Ha, tha, vifin haje. Allah, Allah. Ha, tha është njëllien. Tha, vallohin, tha, unë s'kom fajta mësusja, ka të është kalëzëm qysh. Ma boni mësusja, pytjen që këmë të ashtro, dush me mu përgjith shpejt. Tha shpo, ma boni sa, boj një plus një, ja buna shpejt. Shpejt. Tha, jo bu nervos. Haro, tha shpejtin. Pytja e dytë. Sa bojnë, tha, 2 lule dhe 2 lule? Ja, bojnë 4 lule. Sa bojnë 6 lule dhe 6 lule? 12 lule. Sa bojnë 1.450.000 lule plus 2.370? I thash lulishte. Lulishte? Jo, ma i logikif. Qa ta në të shtu full, adim për këto kjo në navete që shenje tërte mërta ne i këne, ajo lutë, ka adim i shkuatje të dritarja, se shqit ka fiqi. A, fost, po. Po, e këqërë këa të kafe që përke, në cigarë kështë. Kur vlovje, ta këqërë të gru në vetë që akadin, ta hamërë, ta poja, poja, poja këto. A përshë tha qatë burin që atje, që po pinë alkohol, këtë tha po e, para ti e tha më kalut mu martu. Normal, ta se pranova. Kebre, u, po që ta është ta po mbjen menë. Kjo po, po tha kjo njëri halona ko ka duve së nua budo. Ne ishe për të ta u modhe, qëri mëre, o, zëtë që e paske hi e shumë shpirë. Dite modhe, fejke dite gjumo, da da hyrë shkon me gjonë. E, që më që është të të hyrë, që shirë një kërë një. A mi da u ljova, si ka ljova. Ku, ne em shako maru të kësi, me që të kongë në juve.
O, zot, o, zot, jëmë knaq. Pikan zemër. Pikan zemër, edhe për të bike. Ja dhe tu ja po qefin veti, jemi ri, jeri, haloj. Po jeni, o na jemë që të s'pi është kryzë. Na jemë ty munësh me folë vishë për veti. Për qefin tanë, për qefin tanë, jo. Po pra, dhe s'po shkryzë të sa vjetë ti. Bravo, për të ndërë, bravo, dhe një herë. Po të tregëm që kalove që t'jova, a mon se në nga ka rokë kurresja. Që e Bajrami, veç pe dritë gunin të pritë, qka ke bënë? O, de Bajrami, disë, unë e pas me juve s'flas me tjetër kanë. Bajramja, po? Sa klikime ti ka bërë, ka vendosë këtë jove peshkën me qitë u kryukja. Nuk, e, Bajram, jo, di heshëm. Kuna e mërë me men, qohë nga pi gjumit, e kisha pas pa një ondër. Besa që ketë njërë si jëmë që. Kom po ndër që keshë në 2021. Po? Na kishë kop një farvirusi i barkit. Ku, ku. Edhe krejtë gjinja me pampirësa, mereti me menë. Me pampirësa, ka ishin, theshin, në zëtë për miru konë, në 2020 me maska. Me maskë. Po, pampirësi, veshën rajvenin të me. Në zëtë. Qat njësina o të shiro të bre bëjke telefoni. Qa muske... Jo lova na e mse isha njësit. A ke pështu pa bonomin? Mira, gjithë që s'ko dihet. Veshe njështë atë singer telefoni, atje singer dikure, kryva, dole e kapa, thash. He! A di kështë shkon? Ha. Ha, qëllaja. Kështë Bajram, qëllaja ti? Ha, qëllaja. Shëreti, e ti një. Ha, qëllaja. Kështë tjetër, kështë tjetër. O i hyrë tha, më le tha se du me mytë djallin, ka morë nishtë matematikë, hecë bëni tha diqka. Ta shot durë të thoshin se që po vi, se se shaj ka re. Po, a? Shkova one, edhe u qudita, qyshe ka morë djallin nishtë, në matematikë kura i geni është, geni, sidomës të matematikë. Po, dhe ndodhë në herë, që a me bon? Po, shkova atje të në të ngo, hina mërëna kur i kisha orë kësoj bukurijës në në aty, lutka e mave. Po që dhe që shion e kështë? Ta shi nga bo, distance, po, kejtë popullë e nga bo, ta shi pas mu lidhë mja detë, kërkush kërkuj nga dorën s'pjaja. Pa, e të mu lidhë mja detë që shë? Po ja djecin? Ja djecin, tak, e se jam dorën mo. Nejse, bëj ke eqë aty lafe mu hapet, ku shë janë tërt ke? Ju këtheva, ta shi, halësh, po e qëto. Po e qëto, me në ta vishë di shka hollë, prit vishë pak, oj gjyshe, gjyshe. Ta shi, qa ka djallë. A ki tha vifi, kur kjo Allah hile tha mosëm lëvë. Ha, tha qa ka qëllu që aty tha mosëm lëvë. A ki vifi. Ha, tha, vifin haje. Allah, Allah. Ha, tha është njëllien. Tha, vallohin, tha, unë s'kom fajta mësusja, ka të është kalëzëm qysh. Ma boni mësusja, pytjen që këmë të ashtro, dush me mu përgjith shpejt. Ta shpo, ma boni sa boj një plus një, ja buna shpejt. Shpejt. Tha, jo bu nervos. Haro, tha shpejtin. Pytja e dytë. Sa bojnë, tha, 2 lule dhe 2 lule? Ja, bojnë 4 lule. Sa bojnë 6 lule dhe 6 lule? 12 lule. Sa bojnë 1.450.000 lule plus 2.370? I thash lulishte. Lulishte? Joj, ma i logikif. Qa ta në të shtu full, adim për këto kjo në navete që shenje tërte mërta ne i këne, ajo lutë, ka adim i shkuatje të dritarja, se shqit ka fiqi. A, fost, po. Po, e këqërë këa të kafe që përke, në cigarë kështë. Kur vlovje, ta këqërë të gru në vetë që akadin, ta hamërë, ta poja, poja, poja këto. A përshë tha qatë burin që atje, që po pinë alkohol, këtë tha po e, para ti e tha më kalut mu martu. Normal, ta se pranova. Kebre, u, po që ta është ta po mbjen menë. Kjo po, po tha ki njëri halon dhe koka.